أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Padyshim se falenderim dhe lavdrim dhe për uljet i takojnë vetëm Allahut lartësu, ndërsa salavatet dhe selamet ja dërgojmë pejgamberit ton Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes tij të pastër, shokëve tij të sinqert dhe gjithë atyre që e kanë pasur dhe e pasojnë rrugën e tij me mirësi deri në ringjallje. Sot pra inshallah taala do ta marrim një temë e cila ka të bëjë me cilësitë e kërkuesit diturisë. Pra çdo musliman përgjithsi do t'i plotësoj këto cilësi, mirë po në veçanti janë të kërkume prej ati i cili dënë me kërku dituri, dënë me marë djeni shëriatit, pra do t'i plotësoj këto kushte nëse dënë me qenë prej atyre që këmë me pas sukses këtë aspekt. Fillimisht dua ta ceki se kërkimi dituris ose t'jesh thirrës në rrugën e Allahu nga sa i cili kërkon dituri, pa dyshim që bëhet thirrës në rrugën e Allahut. Do të kjo është një veçanti që Allahu ja jep atij që do. Do të me qem davetgji në rrugën e Allahut, thirrës në rrugën e Allahut, është një privilegj, është një veçim prej anës Allahut që ja jep atyre që do, ndërsa ja ndalon atyre që do, Allahu i lartësu. Pra ne e falenderojmë Allahun që na ka bërë prej atyre që marrëm dituni, dhe inshallah na bën prej atyre që jemi të sinqert në këtë dituri dhe e përcjellim tek gjenerata e cila janë pas neve. Allahu i lartësuar në disa ajete kuranore ka treguar për vlerën e thirrjes në rrugën e tij. Një prej ajeteve ku ka treguar Allahu për këtë vlerë të madhe ka thënë: "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa 'amila salihan wa qala innani min al-muslimin." Ka thënë Allahu i lartësuar në këtë ajet kuranor, e kush është në rrugë më të mirë se ai i cili tret rrugën e Allah. Do të Allahu e ka veçu këtë rrugë dhe e ka vlerësu ndaj çdo rrugë tjetër. Ka thënë kush është në rrugë më të mirë, që e kuptuash në rrugën më të mirë se ai i cili thirr në rrugën e Allahut, mirë po dhe bën vepra të mira. Do të ja bashkangjit veprat do të thirrjes tina. Dhe thot un jam prej muslimanëve. Dhe kale inë një minë muslimin, dhe thëtë unë e jam prej muslimanëve, dhe është krenar pra me këta që Allahu e ka ban prej muslimanëve. Po ashtu pejgambera alayhi salatu wa salam, ka tregu në hadithet e tina, se vlera e ati që bëhet shkaktar tjetë me pranu fe, ose me ullëzun këtë fe, është vlerë shumë e madhe, dhe shpërblimi ti e shpërblim shumë i madhe. Një pej hadithet që ka tregu pejgambera alayhi salatu wa salam, cilin po e cekin këtu thot, men da'a ila l'huda, kane lehu min el ajri, mithlu u gjuri men të bi'ahu, la jem kusu dhalike min u gjuri him shejha. Ka thonë, shpërblimi ati që thirë në rrugën e drejt, në dhëzimin e Allahot, është sukur shpërblimi i ati që e praktikon. Pra kjo është bërë sebeb që dikush për shemë, më janis namazin, kjo që është bërë sebeb, e ka shpërblimin e njëjt me ata që falë namaz, nga se kjo ka qenë shkaktari. Mirë po duke mos i mungu këti cilit është ullëzu për i shpërblimin ti në asgjën. Do të kjo e ka shpërblimin në veti, aj i cili është ullëzu e ka shpërblimin në veti. Pra çdo kush i cili bëhet sebeb që një njeri me ullëzu me një rrugë drejt ose me një punë të harit, edhe aj e ka shpërblimin e njëjt su kur aj që e vepran punë. Për shembull, pejgamberi jonë, Muhammed a.s. e ka shpërblimin e ketë umetit tina. Pse? Nga se aje është i pari i cili e ka tregu këtë fej. Do t'i pari jonë pe umetit tonë është që e ka tregu këtë fej. Dhe qdo kush cili ban namaz, e bzeqat, agjeron, shkon në haq, një pjesë e shpërblimit i shkon pejgamberit a.s. Tani një pjesë e shpërblimit i shkon sahabive, shokve të pejgamberit a.s. e djetarve kështu më radhë, deri tek ne. Nga se gjithë këta kanë qenë shkaktarë që kjo fejmë në mëri neve, dhe gjdo kush që vepran në basë parimev kësaj fest, do të shpërblimet ju shkojnë gjithë atyne që janë bërë shkaktarë kjo fejmë në mëri deri këtu. Për këtë arsye, me qenë thirës në rrugë të Allah, është një shpërblim shumë i ma.
Nuk do të thotë që me e pas dituni shumë më konë thirës në rrugën e Allahut. Mirë po, si që do të kuptojmë ma vonë, edhe nëse e di një mesele, cilën e di me argument, do të e di me qka me argumentu, e din se ka bazë në Koran, e din se ka bazë në hadithet për pejgamberit a.s. Pra e kënë dëgju për një djetare, atëherë qëta që e di, në qëta thret. Në ata që se di, inshallah e mësën të armën, kështu që nuk do të të pa tjetër me qenë djetarë, tani mu bo thirës në rrugën e Allah, mirë po qdo një anë mund me qenë thirës me atë ditunin e vetë që e posedën. Mund me qenë thirës në familjen e ti, mund me qenë thirës në shëshërin e ti, e kështu me ratë. Po ashtu, do të thirësi në rrugën e Allah, do të me ditë se e ka marë një mision cilin e kam pas pejgambert. Do të thirëja në rrugën e Allah, të shënë emisioni pejgamberve, gjithë pejgamberve, jo është pejgamberit tonë, Muhammedit a.s. Pra gjithë pejgambert e kam pas këtë profesion, kanë qenë thirës në rrugën e Allah. Allah e lartësuar i ka thonë profetit tonë, ja e juhen nebiju, o ti pejgamber, pra ju ka drejtu Muhammedit a.s. me këto fjallë, inna arsalnake shahiden, wa mubeshiran, wa nadhira, ne të kemi dërgu ty dëshmuës, lajmëtar dhe përgëzuës, wa da'jen ila Allahi bi idhnihi, wa sirajën munira, dhe thirës në rrugën e Allahut dhe pishtar në drequsë. Pra e ka përdorë saksisht Allah e lërcu fjallën thirës, ndaj pejgamberit tonë Muhammedit a.s. Pra thirës në rrugën e Allahut. Do t'aj cilit jam mundësën Allahut me qenë pej thirës am islam, do t'ja ku mundësu një të mirë shumë të madhe. Për këtë arsyje, pasi që kjo vepër shumë me vlerë, ne do t'i cekim disa pika cilat do t'i përmbahat në përgjithsi gjdo muslimat, mirë për në veçan ti, do t'i kënë parasysh ata cilat mendojnë që me u kanë thirës në rrugën e Allah, me u bosh kaktar që dikush me uzu për mes tyre. Pika e parë që do t'me pas parasysh gjdo muslimat në përgjithsi dhe thirësat në veçan ti, është sinceritetin Allah. Pas sinceritet nuk ka pun e cilat vlerësot. Kësa Allahu i lartësu në veprat, i shpërblen në basë sinceritetit që ketë. Nëse sinceritetit është në shkallën e lartë, atëherë pa dyshim që dhe vepra jote ka me qenë me shpërblim të lartë të Allahu, dhe ka me pas bereqet. Nëse në vepr nuk ka sinceritet, atëherë pa dyshim që nuk ka as bereqet në atë vepr, kësa vepra shpërblen në basë sinceritetit. Në fillimisht për cekim një ajet ku të regonë Allahu i lartësuar dhe thot wa ma umiru illa li ya'budu Allahe mukhlisin e lahuddin, me qenë se thot ata, thot njerëzit, nuk urdhërun me tjetër vetëm se të adhurojnë Allahun me një sinceritet plot. Pra njerëzit kënë janë urdhëru me adhuru Allahun pa sinceritet. Për kundrazi, Allahu i ka urdhëru njerëzit që me adhuru ata, mi për në adhurimin dajti me qenë sinqert. Nga se nëse adhurimi është pas sinceritet, atër nuk ka vlerë të Allahu i lartësuar, për kundrazi, mundet me qenë sebeb kjo adhurim që ai mund dëshku para Allahu të lartësuar, nëse atë e ka bon për sy e fasi me po tjerë, si që ka vepru munafikat, kone pejgamberit a.s. edhe kove tjera, pra nëse sinceritet i ti nuk është nivel, atër e jo që shpërblet, mirë pëndo dhe mund dëshku para Allahu të lartësuar. Po ashtu pejgamberi a.s. ka thonë, innama al-a'malu bin-niyyat wa innama likulli imrin ma nawa, kan me të vërtet veprat kanë me u shpërbly vetëm bos sinqeritet në blos njetit, pra sinqeritetit, dhe çdo kush do ta ket pra shpërblimin bos të asaj që ka pas njetin e tij në zemër, pra sinqeritetin e tij. Për me vlerësu këtë pikë më shumë, po i cekim disa raste që ju kanë ndodhur dietarëve më herët ose selefit më herët, cilat në apin me kuptu se qëfar anësi i kanë kushtu sinceritetit të njerës. Një për rastën, është rasti Davud ibn Ebi Hindit, i cili ka jetu para neve ndoshta me minja vite, nimi vjetë e ma shumë, tregohet për këtë përsan se ka agjeru 40 vite, nuk është pak, 40 vite ka agjeru, dërsa familje e ti nuk e kanë dit, familje e ti, që ka nejt me ta, ka flejt me ta, nuk e kanë di që agjëram këj përsen. A 40 vite ka agjëru, këta nuk e kanë di. Qështë e ka po këtë punë, qështë e ka më shef me i familjes vetë,
Ky ka qenë punëtor me një vend. Edhe sa herë ka shku në mëngjes në punë, familja ti ja ka përgatit bukën dhe ja ka dhënë me vetë. Ky çka ka bën? Ky vetëm e ka bën njëtë me agjeru, me një nuk. Mirë po këtë bukë që e ka marrë për veti, që e ka bën familja për veti, e ka dhënë sadak rrugës të shku. Ja ka dhënë ditë varfër. Kështu ka vepru 40 vite. Në 40 vite ka agjeru, dërsa familja ti nuk e ka ditë që nuk po agjeron kë. Që po agjeron kë. Nuk e ka ditë. Ky është sinqeriteti se e kam kuptu se lefi ma herë. Po ashtu një apri se lefit ka thonë, mshefi pun të mira tua, ashtu si që ke dëshirë me mshef gjunahë dhe tua. A e keni pa për të bënë një gjunahë, një mëkat, kem qef që kërkush mës me ditat mëkat. Edhe mshefi me dhe gjithë mund në mbrejnë e janë zemë në tonë. Mirë po këtë djetar ka thonë, që ki dëshirë me mshef të këqijat e tua, do të veprat e liga tua, ashtu thot, mshefi edhe veprat e mira tua. Nga se nëse ti mshef, atër kjo argumenton se sinceriteti jëtë është një vetë. Po ashtu, tregohet për Rabi ibn Khathim, radiallahu anhu, ose Rahim Allah ka qenë një djetar më herë, këj ka pas një musaf cilin ka kënu gjithmonta, ka ledzu gjithmonta. Kur ka vrej që po hin një vizitor ose një musafir, qka ka bon? E ka marrë një tesh dhe e ka qitë musafit për mi, që aj që hin mës me pa që këj ka musafin natë, edhe po ledzën musaf, në Kur'an. Për me mshef këta nga njerëzit, e ka mblu musafin e tina, deri sa ka qenë këj musafir prezent. Kur ka shku këj musafir, e ka hap prap musafin, Kur'anin e tina, dhe ka ledzu prej tina. Po ashtu një rast tjetër, i cili ka ndodhë me Mansur ibn Mu'temir, ka qenë një për i khalife të abasive, maherët, ose të mevive. Këj khalife ka qenë njeri shumë i devat shumë. Tregohet për tanë se tanë natën ka falë namaz natë. Edhe nana e tina një natë i ka thamë, o birim, ti po dënë me mbytë vetën, pra të nejtë gjëtë natën, du falë namaz. Ja këthem për gjetje nanës tina dhe i thëtë, unë e di thotë ma mirë se shka kam vepru me trupin tim. Thotë, kam bo më kate me trupin tim. Atër po du që me ba dhe punë të mira, që me i fshim të më kate, se Allah ka tregu në Kur'an se punë të mira, i fshin ato punë të liga. Mirë po thotë këj kur ka dalë mëngjes para njerëzve se ka qenë khalife i muslimanve, do të është taku gjithmonë me njerëz, shfarë ka bon? I ka ly sytë me kohëll. Kohëll është një material sigur i zi cilë të rap të përdorin për sytë, do të i ly në këto i bon kjo nënsyni këtë zi bon. Ashtu e kanë së traditë ata, edhe thonë, shkenë së të areshtë e kanë zbulu që është i mirë për sytë. I ka ly këto mos mi uvrejt që ka nejtë natën pa gjumë, nga se kur të nejtë pa gjumë, kjo pjesë ato në zinën. Kjo e ka ly me këtë fargurin që mos mi uvrejt që është i pa gjumë, nga se njerës tani këshin mendu që kjo ndoshta ka falë natën namaz, edhe për këta i ka të nëzime dhe dhe këto në nësynë këtë pjesën. Thot e ka ly ftyrën e ti me një lej vaje që me udoki këfjellën, mos mi udoki lodhën, edhe kështu i ka ly bust e tina për me udok që është që ka fletë, ka pushu, mos me vrej tjertë që kjo ka nejtë natën qutë dhe ka falë në matë. Kështu e kanë konsideru se lefi ata që kanë qenë para neve, sinceritetin. Do të me vite kanë bo i badet, me vite kanë adhuru Allahin, familja tina më ngusht nuk e ka ditë që kjo pepanat i badet. Ka pe tyne që kanë qajtë 20 vjetë në mazë natës, gruja e ti e cila ka qenë me një shtratë, nuk e ka dit që ky po qal ose po fal namaz natës. Kështu e kam kuptuar ata sinqeritetin, atëherë duhet me kuptuar edhe na në këtë mënyrë. Pe pika tjera, do të pika e dytë që duhet me pas parasysh, çdo thirrës në rrugën e Allahut është ditunia. Pra nuk mundet me thirr me një diçka për cilën nuk posedon dituri. Do të për atë meselë cilën posedon dituri, në ata i obligu me thirr. Dërsa në atë meselë në cilën nuk ki diturin, nuk je i obligum me thirën ta. Për këtë arsye ne ndëgjojmë shpesh për djetarëve. Pyetët diçka, thot nuk e di. Ndodhë ka një herë është pyetje shumë e thjeshtë. Edhe ata që prezentojnë legjerat, që ditë, thot qysh këj hoxha nuk pëtit, një meselë e cilën është shumë e thjeshtë. Mirë po kjo kuptën se saja kanë frigën në Allah, këta njerës, edhe qëfar sinceriteti kanë ditunin e tyne. Mund ka ndodhë shpesh
kur shkojsh me te Sheikh Abadin ders, do shta ka ndohë 2-3 pyetje rani ju ka bon, është përgjigj me fjallën nuk e di. Nuk e di, a na shpesh që diqme me ta, qëfar pyetje thjeshta, hoxha po thotë nuk e di. Mirë po, kjo do të thotë që me thirë rrugë të Allahot, me dhanë përgjigje për ata cilën posedon diturin. Nëse ke dyshim, a është kështu, apo është ashtu, atër mas mirë të është me fjallë, nuk e di. Një për i selefit ka thamë, një për i djetarëve të selefit ka thamë, shpata më e fort, ose arma më e fort, për djetarin është fjalla nuk e di. Armën më e fort që e posedon një djetar, është fjalla nuk e di. Nga se, e thuti një fjallë, për cilën nuk je i sigur në ta, edhe mund është me e thamë nga bimë. Edhe tash qaj personi që t'ka pyt tyje, mund mu largu prej teje, edhe me shpërnda fjallën tane, ndosht tanë gjithë ruzu më në të këso. Së të maskove të sotit që shështë, do t'janë letu mundësit shumë. Edhe tash ti e shetë që ke thonë nga bimë, ndosht tanë. I e përgjegjë nga bimë. Mirë po, nuk mund me u taku më më atë përson, edhe me i tregu se përgjegjë që ta kumë bonë, ka qenë nga bimë, ose sëqarimi që ta kumë bonë, ka qenë nga bimë. Për këtë arsye duhet me matë vetën shumë, tani me e tregu një diqka, nëse dënë me e tregu. Pashtu, një për djetarëve ka thamë, nëse zgabaj është Imam Malik ose Imam Shafiu, Allah i mëshiron, ka thamë, çdo kush i cili pyetet edhe dënë me dhamë përgjegje, para se mu përgjigjë, le ta qetë zjarmin e gjehnemit për para dhe gjennetit. Le ti paramendan të dyja, atëherë thët le ta e përgjigjen. Kështu duhet vepraj çdo musliman. Qoftë djetar, qoftë talebe, ose qoftë edhe gjemat që i din disa mesele. Se është e pa mundër dikush, mos me i din disa mesele që ngën ligjërata, apo lexon libra. Për këtë arsye, dituria është bazë për ata e cili donë me ba davet. Keqef me ba davet, mirë për nuk ke arrinë dituri, atëherë precizoj ato mesele cilat ti din, edhe je i sigur në to. Për ato cilat nuk je i sigur të apo nuk i din, atëherë, fjala jote do tjetë, nuk e di. Allah e lartësuar nga ka porosit në Kur'an që me qenë davegji me dituri, me qenë thyrës islam me dituri, si që tëtë në Kur'an, do të i përshkruan fjallë e Jusufit a.s. pranësurën Jusuf ku ka thonë, kul hadhihi sebili ed'u ila Allahi ala basiratin, thua i kjo është rruga ime, pra rruga në cilën kam su Allah e lartësuar, pra Kur'ani dhe sunetin kohën total, ed'u ila Allah, që thirin rrugën Allah, ala basiratin, do të me dituri dhe argumentet qarta. Pro komentatorët, kure kanë komentu këtë fjallë, kanë thonë se është për qëllim, pra dituria dhe argumentet e qarta. Ana wa men ittaba'ani, unë dhe gjdo kush që më pasën mua, ka thonë Jusuf a.s. wa subhanallahi wa ma ana min al mushrikin, i lartësuar është Allahu nga gjdo e me, dhe unë nuk jam prej pa besimtarë pe i mushrikve. Pra këto kanë qenë fjallët e Jusufit a.s. cila me ka tregu Allah i lartësuar në Kur'an, dhe kështu do tjetë gjdo musliman. Pra në ta që thret, do të me qenë i ditur me pas në lëhuri rrëth asaj qështje. Pashtu pejgamberi a.s. në ka tregu se dituria hum, ka me ardhë një kohë që ka me hum dituria dhe njerëzit. Mirë po njerëzit qëfar kanë me vepru? Kanë me i marrë ignoranta dhe me i ban prisa tyne. Dhe kanë me i pyta ta. Edhe ta kanë mu përgjigjë. Mirë po qëfar rezultati ka thonë pejgamberi a.s. ka me pas? Ka thonë kanë me hum vetën edhe kanë me hum bata cilët i pysin ata. Qështë ka thonë pejgamberi a.s. ka në hadith? Inna Allahet la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad. Do të Allahu nuk e ngrej diturin duke e marrë ata pe gjoksat njerëzve. Mirë po qysh e merr ata? Duke i vdek dietar. Do të vdek dietar, hup edhe dituria. Hatta idha lam yabqa 'aliman, deysa do të nuk mos mbet asnjë dietar. Do të vdesin dietar. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Atëherë thot njerëzit munges dietarëve i marrin ignorantat dhe i lojnë prinsa tyre. Fasu'ilu fa'aftu bi ghayri ilmin fa'dallu wa adallu. Fa'dallu wa adallu.
Dhe këto, thot, kur t'i bajnë prisat i njëranta, atëherë edhe i parashtrojnë pyetje. Edhe ato i përgjigjen, thot, pa dituri. Atëherë humbin vetën, edhe i humbin ata cilët i pyesin. Raste tilla kemi ditë sodit shumë. Allah i na ruaj. Gjejmë shumë tri, elhamdulillah, thot, kanë i paret synetit. Shihet, thot, në format e tyre që janë me synet. Mirë po, ndëgjon pe ty në fjalë cilat janë largë synetit, cilat janë largë fjalëve të ulemave, djetarve. Qysh ndodhë kjo? Pikërisht në këtë mënyrë ndodhë. Nga se pres tyre nuk i kanë djetarë. Pres tyre nuk i kanë djetarë, mi po pres tyre i kanë të injoranta, cilët i ka cekë pe i gamberi ale i sëratu e sëramë këtë hadith. Ti i vjen me një fjalë pe një djetare, qëfar përgjegjit këthenaj? Thot, këtë djetarë nuk i mirët fjala. Pse? Pse këtë thot është në komandën e filan mbretit. Mbretit Saudis, ose mbretit Siris, ose mbretit Jordanit, ku e dione. Dhe këtë e fetfa ashtu qështë ta urdhëran mbretit tina. Allah i naruj. Do dhe me i farë fjale këtë thot se djetarët ju frikonë mbretve, nuk i frikonë Allah. Do dhe me i farë mënyre e këndërshojnë fjallën Allah, ku ka thonë Allah, mas shumë ti që e kanë frigën, janë djetarët. Allah ka thonë Kur'an, ata mas shumë ti që e kanë frikë Allah, ata mas shumë ti që e kanë drohë Allahën, janë djetarë. Dërsa këta për e thojnë kundërtën. Djetarët në të ditë sotit, nuk i tutën Allahën, po i tutën bretëve tyne, Allah i naruj për këtyne parajykime, për këtyne mendime. Kështu pra vjen gjehli, kështu vjen ignoranca. Kështu shohim që shumë vej pra banën nemën të islamit, mi po realisht nuk i përkasin islamit fare. Shohim shumë vepra cilat i sjellin dëm islamit, ndërsa disa i llogarisin ato vepra të larta, i llogarisin luftën në rrugt të Allahut e kështu me radhë. Mirë po, e jo në ashtë që më u kap për dietar, e jo në ashtë që më u kap për ulema. E atëherë nëse kapim për ulema, atëherë jemi kap në të rënjën më të fortë, e cila nuk ka shkëputi. Pika e tretë, cilën duhet ta ketë parasysh çdo kush që tret në rrugën e Allahut, është vepra e tina, me qenë saksisht në bas të asaj që kam su, edhe që i thirë njerëzit tëmë. Jo me i tregu dikuj në falu, ndërsa vetë mësë mu falu. Jo me i thanë dikuj në agjera, ndërsa vetë mësë me agjeru. Jo me i thanë dikuj në jebë sadak, ndërsa vetë mësë me dhanë sadak. Kjo është vepër e urejtur të Allah. Ai i cili të retë në këtë fej, ai fillimisht vetë du të me i praktiku atë gjamë. Kur vetë i praktikon, atëher tjerë ti të rret në ta që e ka mësu, e ka kriju bindje dhe praktikon. Dhe kjo është rruga e pejgamberve. Nëse pejgamberët fillimisht Allahu i ka mësu, ju ka dhanë dituni. Pastaj pejgamberët e kanë praktikua dituri cilin ja ka mësu Allahu, pastaj i kanë thirë tjerë në këtë dituri. Nuk mund është me gjithë pejgamberët që ju ka thanë tjerë dhe bani kështu, dërsa vetë është ndarë. Ashtu si që veprojnë këta prisat e sufive, vetë asë nuk falë namaz, asë nuk falë gjuma, asë nuk agjeranës, dhe sërë tërën e kumë rinjat gradën, jetinin, e kumë rinjat gradën e lartë, mirë po ju duni me punu, thot, në zanë caftinë, ose pasuzve tine, thot, ju duni me punu, nëse duhonim ja falë gjunahat juve, ose me ndërmjecu të Allah, subhanallah. Jo, nuk është kjo rruga pejgamber. Rruga pejgamber është fillimisht me mësu, me praktiku, pastaj me i thirë tjertë, në atë dituni dhe praktikim tani. Nga se mësë praktikimi asaj që e thu, është pej veprave më të urrejtura të Allahu, si shna ka të regu në Kur'an, ku thët, ja ju halledhine amenu, lime të kulun e mele të faalun. O ju cilët keni besu, ka thonë Allahu, pse e thu një atë që se veprani, kebura makten inda Allahi, en të kulun e mele të faalun. është gjanë shumë e urrejtur të Allahu, me e thanë ata që se veprani. Pra është gjanë shumë e urrejtur të Allah, me e thanë diçka cilin vetë nuk e vepran. Edhe zakonisht kjo nuk ka bereqet. Ai cilin thret diçka që vetë nuk e ban, zakonisht nuk ka bereqet. Ne e shohim për familje tona, baba kur ti thot, djalit më spi duhan, dërsa vetë e pi duhanin, zakonisht edhe djali ti e pi. Nga se djali nuk e ngën fjallin e babës, po e këshyr veprën e babës. Ose baba në mrenë në ndonë, djali të të që ka falë namaz. Nuk mundet me dalë djali që falë namaz, në shumicën e rasëve. Nga se djali ose fëmija me ndonë,
Se çka të vepron prindi është mirë. Nuk jam nën veshin fjalës tina. Për këtë arsye muslimani, qoftë tërës familjen e ti, qoftë jashtë familjes tina, fillimisht do të me mësu, me praktiku, pastaj me i thirë tjetë në të vepër, cilën dëmë me i uzu tjerë në islam. Po ashtu Allah i lartësu nga ka të regu se mos praktikimi, do të thirë janë dishka dhe mos praktikimi saj, është pej cilësive të tyne që kanë qenë paraneve, të krishterëve dhe të jahudive. Allah i ka përshkru gjendin e tyne në Kur'an ku ka thonë, e të emurun e nëse bilbirri o të nësëvë në enfusekum, o entum të tlun e l'kitab, ka thonë, apo ju urdhëroni njerëzit, me e ba punë të mira, me e ba veprat mira, ndërsa pe harroni vetën e juve, do të apo e lezoni ju librin, do të libri që ju ka shpall juve, të vratë i njili, zebuli që janë shpall para Kur'anit, pra kështu ne ka tërhek vretjen Allah që ne mës dim gratskën e tyne, mës t'i thirin tjerë në tanë që vetë nuk e veprojë. Ka se kjo është pejtë cilësive të atyne që kanë qenë para neve, pra jahudive dhe të krishterë, e ne jemi obligu që me i kundrështu ata, si që ka të regu për nga mërë e sramë, ku ka thonë që mos me i pasu as jahudit, as krishterë, do të mos me ju përnëgja atyne. Pashu për nga mërë e sramë, me një hadit ka të regu gjendjen e atina, i cili thret në rrugë drejtë, mirë po vetë nuk praktikon, se qëfar e ka me qenë gjehnem gjendje e ti Allah në rrugë. Thot hudhët për njerën gjehnem edhe për i hudhjes e cilan shumë e lartë, kur të bjenë poshë në gjehnem, i shpërndohen do të organet e mrenshme që i kanë trupë, do të zorët e mushnit e gjdo sen tjetër. Edhe thot silët rëthtyjnë në gjehnem, ashtu si që silët gomari në rëtullusën e mullinit. Mullinat që ka qenë maherët me gurë, nuk ka pasë rrëjnë me i silat e gurë, që ka më bëmë? E kanë marrë një drumë, e kanë nunat gurin e mullinit edhe në shmim gamarit. Serë që osil gamarit, është silë edhe gurin i mullinit. Kështu thëtë kjo përsonë do të silët rrëth përganë në ftina në gjehnem. Edhe thëtë i grumbullohën gjehnem lip, edhe i njohën që ka qenë për atyune që ka thirë në rrugë të allajt. Edhe i thojnë, o finam, as ke qenë ti që ke thirë në rrugë të allajt, në ke ndalu nga e keqja, në ke thirë në rrugë min, ka thonë, po, unë e kam qenë. Dhe t'ju kumë thimë rrugë drejtë, dërsa vetë nuk e kumë vepru. Ju kumë dalu pe i haramën, dërsa vetë dhe t'i kumë vepru. Ky po ka me qenë dënimi atine, i cili thret në rrugën e Allah, mirë po vetë nuk i vepran ato që i thotë, Allah e në rrugë. Pe gjana tjera që do t'mi pas parasysh, dhe gjdo thirë si islam, është urtësia. Ka se urtësia është qesi i gjdo t'mire. Ai cili dënë me ukon davegji ose thyrës në rrugën e Allahut, du të më konë pa tjetër i urtë, edhe du të me pas urtësi në fjallët e tina, në veprat e tina, nga se urtësia e lunë rolin kryesor në dave. Shpesh ndodhë që njeriu nuk fletë fare, mi po me urtësin e tina i ban tjertë që ta pasoj. Kemi shumë raste që ka ndodhë në kodë për i nga mberet a lejserat të vëseram, Pejgamberi alayhiselam pa ju bën davet hiç, pa i thirr hiç në islam, kur i kanë pas sjelljet e tina, urtësinë e tina, e kanë pranuar islamin në bazë të atyre. Ose rasti i atij i cili ka ardhur pe fshatrave xhen, edhe ka urinuar në xhami. Sahabit janë çu kanë dashur me rrah ose me nxerr në xhamin. Atë pejgamberi alayhiselam i kanë thonë ka hanë ne. Pasi që e ka kryer punën e urinimit, e ka thirë pejgamberi a.s. dhe i ka thonë, kjo është shtëpi e Zotit, kjo nuk ja vlen me bë gjana të tilla në ta, kjo është me adhuru Allah. Thotë, e ka përdorë urtësi me këtë person i cili ka qenë i paditur, ka qenë ignorant. Atëherë ky pej gëzimit ose pej habis, sjelljes pejgamberit a.s. dhe çka thotë, thotë, o Allah, thotë, më shiron vetëm mua dhe Muhammedit, jo këta tjerë, se këta tjerë kënë të erëj. Do të e veçon veç pejgamberin alayhiselam këtë lutje, mirë po pejgamberi alayhiselam prapë ja kthen, do të e ngushtove një gjë e cila është shumë e gjatë, pra mëshira e Allahut lartësu, e cila ka përfshirë çdo gjë. Për këtë arsye muslimani duhet të jetë i urtë nda vetën e tina, duhet të përdor urtësi nda vetën e tina, nëse don që fjala tina me pas pranim të tjerë. Ndodh më vet dikush një pyetje e cila është tepër e thjeshtë. S'ki nevoj ti me u bo nërvëz me ata që ta ka bo këtë pytje, ose lypsë që arim pëjtejë.
Spjegoje, ndoshta nuk e di realisht, po edhe nëse të provokon, ti prapë sillu ashtu siç sillesh dohem. Nga se kjo le gjurmë taj. Ai nëse është të provoku edhe e shetë që ti prapë je interesu me ja të regua gjën, atëhere kjo me kuptu që ti je i sinqert do të kthesh pikën e parë që e cekëm dhe pranën për i teje gjdo kështirë pastaj. Shembull më të mirë pranë taj kemë pejgamberin a.s.w. i cili ka qenë njeriu që ka përdorë urtësin maksimal davetin e tina. E tim krejtë që i kam bo popli Mekës pejgamberit a.s.w. Qfar zulumi i kam bo popli Mekës pejgamberit a.s.w. Hindi, gruja e Busufjanit, i ja ka masakru agjen e ti Hamzën që i ka da shumë pejgamberit a.s.w. Mi po prap pejgamberit a.s.w. me ka falë. Do të ka qenë i urtë, ka pas urtësi pejgamberit a.s.w. Edhe gjithë këta e ka bo vetëm për hatër, thirjes në rrugën e Allah të lërsu. Për këtë arsye, çdo musliman do të ketë shembull pejgamberin a.s.w. Për këtë arsye, Allah në ka urdhëruar në Kur'an dhe ka thonë, Udhur ila sabili rabbike bil hikmeti wal maw'izati al-hasana. Ka porosit fillimisht pejgamberin a.s.w. dhe gjithë neve, ka thonë, thirë në rrugën e Allah. Mirë po, me urtësi dhe me këshillat mira. Pra thirë në rrugën e Allah, mi po gjithmonë duke pas parasysh urtësin edhe këshilla cilat janë dobishme. Wa jadilhum billati hiya ahsan. Dhe kur polemizosh me dikan, polemizon në mënyrën e cila është më e mira. Do të gjejë atë mënyrë e cila i përshtatet më shumë ti atij cila ti po polemizon me ta. Kështu pra na ka porosit pejgamberi alayhis salam, Allah i lartësuam këtë ajet kuranor. Po ashtu ka treguar se atij i cili i jepet urtësia ju ka dhënë hajri madh, ju ka dhënë e mirë e madh. Qysh ka thënë Allahu surën Bekara, yu'ti al-hikmata man yasha. Pra Allahu ja jep urtësinë atij që do, pra i veçon me urtësi ata që do. Wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khayran katira. Dërsa ti që ju është dhënë urtësia, Allahu ka veçuar me urtësi, pra ju ka dhënë hajri madh, ka thënë Allahu i lartësuar këtë ajet kuranor. وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ Mi përthet këta nuk e kuptojnë vetëm sa ata cilë kënë zotit e mendjes, pra ata cilë mendojnë dhe logikojnë. Për pikat tjera që do të mi pas parasysh, ai i cili i thret tjerë në këtë rrugë drejt, pra në islam, edhe pikë e cila shumë në rëndësi, me i pas parasysh kategorit e atyre që i thret në islam. Jo çdo njën i thirën mënyrën e njëjtë. Tut me pas shumë parasysh gjendjen e ati cilit e thret të islam. Ka dallim për shembull nëse e thret ateistin në islam, ka dallim nëse e thret një të krishter, ose një jahudia, po qifot, ose një muslimani cili është neglijent. Ka dallim me zvetë. Për këtë arsye, ai cili do të me i ba davet dikujna, mas pari që do të me kuptu pejtina, pika e parë që do të me kuptu për tina, gjendjen e ti që ka. A është ateist, a është i krishter, a është jahudi, a është musliman, mirë për neglijent, i kalon anash obligimet e kështu me ratë, do të me basë parasysh, në mënyrë që me ditë ku me e prej, me ditë me qëfar mënyre me i arë. Kjo është përdorë shumë të sahabit, po dhe të vetë pejgamberi a.s. tani të sahabit, tani të djetarë. Kër i kam bada vetë dikujna, fillimisht janë mundu me kuptu se cilit rangi përket, cilën kategorit njerëz bësht, tani i ka ba davet në bas të asaj që ka qenë me afert me kuptu a i përsër. Te pejgambere a.s.w. kemi rasin ati djali të ri, i cili ka artë pejgambere a.s.w. dhe ka thamë, unë thot i pranoj gjitha urdrat. Mirë për thot, mu më leju mu me bazina pejgambere të thëmë. Kejt për i pranoj, me namaz, me zëqat, me agjerim, me qdo sen. Mirë po, thot leja ma zinan mu. Atër pejgamberi a.s.w. nuk i thot këti personi që Allah e ka ndalu zinan, ose pejgamberi ti ne ndalën zinan. Nga se këj po është ndjeni që Allah e ka ndalu. Këj po është ndjeni që pejgamberi a.s.w. ndalën për i kësaj punë. Nga se po thot leja ma mu i gjatit. Atër si ju ka përgjit pejgamberi a.s.w. këti personi, ka thonë, a ki qef që dikush me e ba zina me nanën tane? Ka thonë, jo, ja, Resulullah. Ka thonë, a ki qef që dikush me e ba zina me motrën tane? Ka thonë, jo.
A ki qef që dikush me ba me grunë të anë, jo. Atër do të asata nuk kanë qef që ti me ba një gjatë tim me ta. Atër kjo arrin me kuptu se qëfar pune e ligër zinaja, i moralitet. Dhe kështu, e len edhe këtë punë dhe kërkon për pejgamberet a.s. që mu lutë, Allahu mi a pastru zemrën e tina për ti më kohë. Dhe të kështu muslimane dhe të me pas parasyn shumë gjendjen ati që e ka për para. A i ndështë asë kuptën fare, qka është besimin në Allahën, ti shkon një fol atje, a i që zgjikon me lishtë Allahët, a i është qafirë. Do të ishë nuk është në gjendje me të besu qka është Allahët mas fari, ti shkon një fol për një meselë tjetër, cila nuk i intereson ati fare fillimisht. Pra du të me gjithë vetën qdo kush, ati që i ban të vetë, du është me saksu, saksisht cëllën kategorit njerëzve është, qka i vynë. Nësë është besimtar, mi pësko namaz, atër fali për namaz fillimisht. Mos i fali për zeqat, ose mos i fali për haqë, mi për fali për namaz. Kur ta sheqe ka fillu me fali namazin, atër e ja me dytën. Fali për zeqat, ose për agjerim, ose për haqë, kështu me ra, gjdo vepër, qysh e ka porosit pejgamberi a.s. Muadhin radi Allah nuk kërë ka qënë jemen. Qka ja ka po me dijim asfari? Ka thonë, imne këtë ti i kaumun, hum ehlul kitab, a në ti përshkon të një popull i cili është nga pasus të librit, pro të vratit. Dhe t'ja ka bom me dije më adhit radiallan mu, se qëfar gjendje janë ata që përshkon një boda vetë ti. Pro du t'me pas parasysh. Ka në qështje e parë që i thirë është shahadeti, pro me besu Allahun dhe pejgamberin e ti. E nëse e bojnë këta, atër ka në thirin namaz. Nëse e bojnë këta, ka në thirin zeqat e kështu më radhë. Pro pejgamberi alejhiselam fillimisht, kur e ka qu për me boda vetë, ja ka bon me dije që ata janë krishter, ose janë jahudi, atër të kish kujdes. Nëse e pranojmë Allahun për Zat edhe mund për pejgamber, atër puna e parë që dush me mësu është namazin, jo haqi, për namazin. E kështu me ratë, do të me fillu pej veprat që janë ma me rëndësi, dere ajo e cila është ma e thjeshta. Pra këta do të me pas parasysh gjitha musliman. Po ashtu të regohet, për Ebu Hanifën, Allah e mëshiroft, kur ka polemizu me disa ateist, nuk ka shku me ju prun argumente pe i Kur'anit ose pe i hadithet pe i gamberet alisran që ekziston Allah. Dhe saj fillimisht nuk e beson Kur'anin heq, edhe nuk e beson pe i gamberdakun e Muhammedit alisrat u zra. Një po qëpar ka bon Ebu Hanifja, Allah e mëshiro, ka qenë njëri i menqëm. Ka thonë, po mendoj, si që ka arë një anije, thot, në brek detit aty, është ngarku me madhra, ka shku në atë pikën tjetër, ku ka pas me zbrit mali, me shkarku mali, dhe të shkarku mali vetë, dhe prapë thë tani është këthyjnë bregdetin tjetër me marë malë. Thët pa e orientu kërkush. A të thënë, kjo nuk është e mundër një gjatë ti. Së mund thë tani a me shku vetë. Thët nuk është e mundër me shku një anije cila është shumë e vogël në bidet. A tërsi është e mundër, thët kjo gjithësi, me hecë vetë, ose më orientu vetë, pa e pas një kryus ose një zëtrus. Atëherë ata e kuptojnë se nuk ka mundësi që këtë gjithësi e mave me qenë e vetme, mirë po e ka një zët i cili e orienton, i cili e urdër djelit me lindë dhe me përëndu, i cili e urdër hanës me dalë, i cili e urdër tokës me usilë e shumerat. Pra e Buanifja e ka kuptu se ata nuk besojnë me i prun ajet ose me i prun hadith pejgamberit a.s. Mirë po, jam ka prun një shembët konkret, cilët ata mujnë me e kuptu shumë letë dhe kështu e kam kuptu ata se qëfar dasht e Buanifja, rahim e Allah, me i thonë këtyne personën. Kështu pra dhe gjitha musliman dhe të me pas parasyn shta. Nëse familjen e tina e ka musliman, mirë po jam musliman, zaif që i thëmë në zaif, as nuk kanë namaz, as nuk kanë agjerim, as nuk kapin zeqat, nësë të kanë pasurin, atërët do të me fillu me namaz. Me ju tregu që ka është namazin, ka se fillimisht ata kanë besu, mi po me ju tregu që besimi ty në pavepra, nuk mund më gani mdef shumë, ka se imani nuk do të veç me besu me zemër edhe u kry. Ky nuk është mendimi e lisunetit. Mendimi e lisunetit është me besu me zemër, me shqiptu besimin tanë, edhe me vërtetu besimin tanë me vepra. Kjo është besimi e lisunetit, do të definicioni imanit. Për këtë arsye ti dush me fillu, do të pejpunve që janë më të rëndësishme në familje tane, tani me vazhdu deri të ajer që është më e thjeshtë. Dhe pika e fundit, që do të cekim këtë ligjërat është,
sabri, durimi. Nuk mund njeriu me arrit cakën nda vetin e ti pa pas durim, pa pas sabër. Nëse sabri e ban ata që me qenë i vendast. Me qenë kam ngulës në këtë rrugë që e kam marrë. Ne e dim që ka vështërsi. Ashtë e pa mundër mës me pas vështërsi. Nëse një punë s'ka vështërsi, atër nuk është edhe rëndësishme. Nëse këthejme të historia e pejgamberit a.s. a.s. e shojmë se qëfar vështërsi ka pas pejgamberi a.s. në thirin e tina. Edhe ka qenë i dërgumi Allah. Njeri maj dashën të Allah ka pas vështërsi të ma. Ka ndash me mytë po të lëmikë. E kam përgjak, pejgamberi Allah të kam përgjak. I kam hudhë në beturina në qafë kur ka pas seshde e kështu me ratë. Ka shku në Taif, popli Taifit i kam ledhë shmendurit edhe fëmijët e kam gjujtë me gurë, deri sa i kam përgjak pejgamberin a.s. Mirë po, pejgamberi a.s. ka pas sabër. Mirë po, sabër i tina, ka ra që nesët e gëzojmë këtë fe, nesët jemi pjestarë kësaj feje, dhe kjo fe ka hinë gjdo shpinë botë në ruzullin të kësorë. Tregohet që kur pejgamberi a.s. është kthyer prej Taifit, i përgjakun ashtu, i ka zbrit Gjibrili a.s., dhe të meleku që ja ka pru shpallin. Edhe me Gjibrilin ka zbrit një melek, i cili për her të parë ka zbrit në tokë. A është meleku i kodra dhe i male. Edhe Allahu i lartësu, i ka thanë pejgamberit a.s. që meleku është në në urdhërën tamë. Nëse ti thu që ky me i marë kodrat e Mekës dhe me i qitë për mi poplën të Mekës me rafshu, ky ka me vepru. Dhe të qysh të ordrojsh ti, ashtu ka me vepru. Mirë po pejgamberi a.s. pej sabrit që kishke, durim madhë që kishte, pej urtësis që kishte, qka tha? Tha jo, se ndoshta pej pasardhësve tyne, kanë medal që kanë me adhuru Allah, edhe realisht kanë dohë ashtu. Edhe pse pejgamberi a.s. në këtë moment, cilin i rrjedhë të gjaku pej poplit Taifit që e përgjakën, i tha këto fjalë. Edhe pse kishte mundësi me rrafshu Mekën. Me rrafshu Mekën, edhe mos me pas më tortura musliman. Mirë po sabri tina, këtë thirrje që e ka marrë përgjësi, e bani që mos ta veprojnë një gjatë tillë, mirë po të vazhdojmë thirrjen nda vetin e tina, dhe kështu arriti feja e tina deri tek ne. Edhe ne do të me qenë sabërli. Do të me bë durim sabër, nga se ballafaqohesh me lloj-lloj pozite. Ballafaqohesh me lloj-lloj njeri. Ballafaqohesh me lloj-lloj provokusi. Mirë po dush me majt vetën edhe me bë sabër. Përndryshe nëse s'bën sabër, atëherë nuk ke me pas sukses në thirrjen tonë. Po ashtu do të me pas parasysh se sabri ka shpërblim shumë të madh te Allah. Të dy sene janë në fe cilat nuk kanë llogari në shpërblim. Cilat janë ato? E para është agjerimi që ka treguar Allahu në hadith kutsisë, agjerimin për këtë muaj edhe unë vetëm di që shpërblej për agjerusin. Pra nuk ka caktuar ndonjë shpërblim Allahu për agjerim. Edhe ka treguar për sabrin në Kur'an, ku thot Allahu i lartësuar, "Innama yuwaffa as-sabiruna ajruhum bighayri hisab." Thot Allahu me të vërtetë ata që bën durim, bën sabër, shpërblimi i tyre do të jetë te Allahu pa llogari. Veç Allah i lartësu me disë që pa shpërblimi është. Për këtë arsye, muslimani do të mi pas parasysh këtë gjonë. Do të me ditë se këtë sabër që e banë në rrugën e tina, ka me pas shpërblim shumë të matë të Allah i lartësu. Atër nëse arrim me bas sabër, pa dyshim se sabër i tina ka me ardhë dhe me sukses. Nëse se arrim me bas sabër, atër nuk ka me pas e sukses. Për me kuptu këta shumë ma letë dhe me përkundu këtë tem, pe ceki një shembul praktik që nga ka ndodhë dhe është gjdo kujnë. A keni pas studenti i cili është sabërli edhe studenti i cili s'është sabërli. A i cili bën sabër edhe nën për mi liber ka 5-6 orë ditë, kur që kanë provim, që kanë ndodhë, zakonisht e provimin. Mi pa i cili nuk mund me bë sabër, me nën për mi liber, te vjen provimi ka 5-6 orë, a i zakonisht në provim bjerë. E njëta gjahë është edhe me këtë botë dhe botën tjetë. Ose me ata që i thirë në islam edhe me tyje. Nëse ti zban sabër me ata që jetë e thirë në islam, me ata që jetë e thirë në fe, atëre ke me rapi provimin. Nuk ke me arritë qëllimin që e ke pasë. Mi po nëse ban sabër, e mbledh vetën, je i durushëm ndaj ati
që i ban davet, atër pa dyshim që kime pas edhe rezultat. E lusim Allah në garsum që të në baj prej atyre, që i marmin praktik këto pika cilat i cekëm, dhe të në baj prej atyre që e shpërndajnë fejnë e tina, dinin e tina, dhe të bami sebeb që shumë njerës pej neve të kuptojnë fejnë e drejt, ashtu si që i ka zbrit pe i gamberit alej sëratu vë sëram. Subhanak Allahumma wa bihamdik, la ilaha illa an, estagfiruka wa atubu ilayk.